Nëse në gazetën Kosova sot mund të lexoni, a ka përfituar arshim thashë nga Erdogani diçka aq të madhe që ja kreu porosin skandaloze për dëbimin e turqëve? Pse thashë është kërcënimi më i madh e serioz i sigurisë kombëtare? A do të guxoj të veproj prokuroria shtetit dhe prokuroria speciale ndaj këtij skandali të madh shtetëror? Si po vrasin Kosovën dhe shtetin e saj ligjor tre pushtetarët Hashim Thaçi, Kadri Veseli e Ramush Haradinaj? A do të ngrihet çmimet e transportit dhe produkteve pas taksës për rrugën e Kombit? Vërtetën e gazetën nr. 1 në Republikën e Kosovës, të përditshmën Kosova sot.